për momentin që të fshat i vetmi unë që banoj këto. Banor. Një fshat malore pa ambulancë shëndetësore, pa ndonjë shitore. I gjithi i lënë në mëshirën e fatit. Mirë po këto sofra për mysafirin është gjithmonë mbushur plot. Sejdi Curri është banori vetëm i fshatit Dremjak. Për momentin që të fshat, i vetëmi une që i banoj këto. Banor. Kjo është shtëpia e vllavit. Po edhe këto nuk janë tash të banu këto, kanë shku për Suedi. E i vetëmi une jam banor që i banoj këto. Mingën e kam që në maton, a i veç uthtim. Pihonit e lezit ven këto se i ka do ljopë qëto, shtallën e ka. A vendas që i banoj natë ditë qëto, i vetëmi une jam. Macedonin këne me blasin a një pedaj këtë. Nuk kemi kur një farë problemi, heqë. Heq, ja shumë mire kalem, edhe pse jam vetë, për mua nuk ka kur një farë problemi. Qëtash këti nga të rritë, thmit i kam të rritë, gjallin që ashtu i rritë, unë më punë, gjallin punë, kushtët i kina të mira edhe qëtu me jetu. Asfaltin e kina, ndryqimin po, ujtin po, shka për dënë ma mirë. Të datinet më shmivë që ishtën, këto janë konë të edhe 30 shpi, ma shumë jo, që kanë banurë, 30 shpi, dhe ma shumë nuk ka pasën. Pi 30 shpive që tash i vetëmi une. Une e punoj në Sharcen, në Antelezit, pi vitit 95, jam në cimentore. Tash edhe gjallin e kam punë, edhe ki punën. Ka pak qështu me bakti, kina një ljop, një veç, pulla, qështu dikuajt. Këto i marna veç për tjef, nuk i marna me punu në gjon, veç, pi kina me rak, me qëto. Me tokë, peshe edhe vetë, tokën këto nuk e kina qaqë pjellore që jo. A e banë, po na sunin atë e punungën. Bacelli ka pak që shto sa për nevojat e tona. Uj kina, uj selësin e kina pi beshkës. Ta natë mirat i kina. Babë e babgjesh nga kanë lindë. Ajri pastër, natyra e mirë. Pse me smenit këtë fshatë? Për 3 km e kina honin e lezit lartë. Asfaltin dërshpish, për 3 km me shkun hante lezit. Këshirë është farari këto, këshirë sa flatë këto, hajtë rrinë hante lezët që shtundilë, të kallë. E këto, që kjo nga manajri pasër, ki fshatë gjithmonë ka pasë mikë pritësa. Me të nime e kina pi babës e pi gjithve. Jo vetëm shpia e jurë, po gjithë shpia të tonë, kur ki vikatën, 12 natës ka thonë hajtë bujra. E në kamet kjo pi babës e kina dhe pi namës, i në bujarë, kina qef mi pritë sa ma mirë, edhe qëta që qiloj bajram lëkë, edhe baklav patum. Kafe, tanat mirat, të po, e që të mirë, nuk o keqë. Gjatë periudës luftës, si ka qenë situata në frotin? Vallaj, këtu na kina pas probleme shumë, se na i na konë zurgë kufitare, jo probleme me Macedoninë në tonë, por na probleme kina pas me shkijet, që e kanë pas karaullën në Antelezit, e kanë njëk vijën e kufitare, Elesan, Dremjak, Neçatë, që këtë vijë kufitare e kanë njëk, na kina pas probleme shumë këto. Shumë na kanë marë tretu neve, për stepri, në zurgë kufitare. Ja, punojni kështo, ja, s'punojni, ja, na bini me hangër, ja, me pina, ku të mërshmi në atër, s'kishmi në për vete dhe kam amin vëllonë dhe atinët. Po, apet, në krasi misi, domen nuk në kanë bonë, për një pije, për një haje, kur gjonë sështë. Për kundër kalimit të viteve, në oborrin e ti ruhet endër shtëpia e gjyshit e cilë është 100 vjeçare. Po, kjo u konë në dhoma e gatimit. Për para ku kanë gatuën. Qëto? Kjo këne u konë dhomja e pritjes. Kanë njëtë mësafir, kanë pritë mësafir. Po edhe në ditin katë, po edhe qëto. E për para qëto i kanë majtë lëpt. Qëto kanë hi lëpt, kanë dalë. Dhomja e gatimit, dhomja e pritjes. Absolut nuk ka pasë kur një fartë keqe. Hiqë këto, këto u konë, kanë një gjonja dhe sëtë rrinë, qëto. A përshër, për para të sa mirë u konë. Gjonët ma përkom, mësafir të knena. A sot? Jo, jo, hiç azo. Sot me pru një trejt, qëto veqe banë, fa, fa, fa. Era ple, valoj, heki, që për para që shkan jetu. E so, antarë familjes keni qenë atërën këtë shtëpi? Ne, në konë qëto 16 antarë familjes qëto qëtë shpi. Që kina jetu edhe kanë linë qëto, 16 antarë. E
Edhe kjo shtëpi tash 100 vite vazhdon me qëndru kështu. Po, është hala në kom, po ka nis më rënu, vallaj, së shumë. Ka nis kulmi, i ka lujtën tjereminjët, zitin atë pjesën anejnaj, i ka lujtën. E pa të nregjistru në UNESCO dhe MEC, veç vini i bajnë do foto edhe shkojnë, s'kanë morë kur një farmose, s'na kanë një mungën. E qëfar kujtimi shë si edhe kjo shtëpi? Vallaj, këshirë mune e kumë pas qef këta me e majtën këtë shtëpi, me e rujtë, se këtë shtëpi mosën e marën kush. Ata në ta harrejnë. Ki zitë 70 santinë, mo nuk marohet. Ska kush je marën ta. E qëta shkanë dalë me bloka qef, këshirë që kina marru me bloka. A këtë zitë mo, dura së në marën. Ska kush je marën këtë shtëpi. Po, misis vetës muj me mërin, me rujtën. Banë aki edhe rënohet, hej këtë kejtë. Shka mi banë. Qef nuk kina me rënu. Edhe bunari është ati, edhe ajo plët me ujë. 18 metrë është i fellë. 6 majt e dishka unë me ujë, ki bunar, i mështë. Êshtë bunar që e kanë shfridzu familja orë? Po, e kanë shfridzu familja jonë, për para. Edhe na e shfridzujem qëta është veç e vënej punë për në tonë, veç për baqe, për qef. Që mëjnë mu afru me e pa për safrëmi, me e këshirën. 18 metrë i fellon ki. E keni hap ju në atë kohë, a? Ja, ki, kër e ka morë baba shpijen për ati këshijës, qështu e ka pas morën. Me bunar. Këtë me dorë u qelki. Këtë me dorë. Ma kësa i thina Dardha Bostane. Dardha Bostane? Po, Dardha Bostane. Kjo, qëta është në sezonën e përfundimit Bostanit, kjo pikët. Janë shumë Dardha të mira. Edhe kjo Dardha është e mëqme. Edhe kjo ma shumë se 100 vjetë i ka, që kjo Dardha. Ta që ishka kalzua e prënari, kërë që e ka posë këtë shpijen, a i ka diku 90 vjetë, në ma që dëni një, pipat e kësaj Dardhës a i kanë pru pita një shejcit. Une nuk e majmen theke kur u shurtu, qështu e majmen që Dardhë. A i prënari i pari shpijës ju konë. Edhe kjo që qështu ka metë. E zënë tjetë njëjta? Po, i kam bini 100 vjetë. Na veç ka kina, edhe e kina këthi hala, kina shurtu pipa për kësaj, anë ema tona pjesën, anë e kina shurtuën, edhe qëtu do i ka shurtu e gjalli mingës. Veç në shumë pjeme më që me kje, edhe në shumë e mirë. Ka t'i ditë këtë okonën këtë, si kërës sot që i thejnë salën, kjo këtë e qërtë, e pëshe? Ka qenë si vend qëndrimi? Po, dhe pritje mësafirve? Po, vend qëndrimi. Tri dhoma i ka naltë, banimit që kanë banumën, tri dhoma, a kjo këtë e qërtë okonën, kanë njëtë mësafirë të këtë. Qërdake sapi, kanë thonë, për para. A mo, peshiv një dhe vetë që shka njësë mu rënumën. Ky fshat ka një të veçantë. Në ecjen prej 30 minutash në këmb arrin tek magjia e fshatit. Aty ku gjendet një varri edhe së cilës vjen nga Macedonia e Veriut. Po gjendet e ujvara e fshatit Dremjak, e komunës Hanit e Lezit, Po, po si të përën dhe ashtë, këtë është të bajnë. Qe? Kje lesonit kanë ardhen, para lusës kanë ardhë për Macedonije, këtë shtu e kanë bukë përshimin. Siri, a keni ardhë dhe ju? Po, si pi, që shtë mushëm 10 veçare, 11 veçare ku ma që to. Po shumë që është, thejme ashtu poshtë malit. Ka rrëtë rrëtë mal, ka rrëtë rrëtë shkëmbi, a keni pas në verë? Probleme, ose ndaj, a keni pas vete lashe, kur keni ardhë është edhe si të mija dhe... Ja, korrit. Asnjë. Ja, korrit. Veç pina është, veç ka i naknaqën, edhe që ta ka përshet një këtë naqë. Të shka bajnë atë. Pionit të lezit ka në ardhë. Hajde në përmi një. Janë për kryshtërinjët nga qyteti i Hanit të Lezit, të cilët i kthejnë gjallërin këtë i vendi kohë pas kohë. Ky fshat ka potencial të madh për turizëm.